Bisogna dare un besoj që për sa më takon dhe për sa në takon jemi përpjekur gjatë gjithë kësaj kohe që ta shprehim respektin për nevojën e konsensusit, duke mos ndarë ata që janë jashtë nga ju që jeni këtu brenda, duke mos i konsideruar ata që janë jashtë si zotrues të monopolit të opozitës, dhe duke mos ju konsideruar ju që jeni brenda si një mbetje përkohshme në këtë parlament, por si deputet legjitim të këtij parlamenti dhe si opozita që sot ky parlament ka. Natyrisht që nuk do të ishte mbase e udhës që të shpjegoj se kjo qasje jona nuk lidhe thjesht me faktin që ne nuk i kemi votat. Pasi për të miratuar kodin zgjedhor, dihet, kërkohet një shumicë e cilësuar, të cilën ne nuk e kemi në këtë kuvend. Por e sjell këtu këtë fakt për të nënvizuar atë që besoj ka qenë e qartë në vijën tonë sjelljes. Jo vetëm në fjalët tona. Ne nuk do të kërkojmë rrugën e diversionit, as aq më pak rrugën e aritmetikës sikundër për fat keq edhe ju, jo tani sot, po më parë edhe kolegu juaj dhe zëdhënësi i fuqishëm i këtij ndryshimi që ju kërkoni Muslim Burizi, po dhe ndonjë tjetër na kanë akuzuar se duam ta mbyllim këtë lojë apo këtë pazar, siç e ka qef ta quaj Muslimi të Damianit më Ertin, në kupto timin me lulin, duke bler vota. Ndërkohë që pa diskutim, sot konsensusi nuk është dot produkt i shëndetshëm, nëse shihet si rezultat i një marrëveshje mes vetëm dy palëve, ndërkohë që në politikën shqiptare në këtë fazë janë tre palë, faktikisht. Pavarësisht, zonja Ajdari, se ju e keni firmosur vetë marrëveshje mbi të cilën është ngritur pastaj puna e detajuar për atë që është sot, në mos gabohem, formalisht në tryezën e Komisionit të Ligjeve si produkt për të miratuar në kodin zgjedhor. Dhe besoj që ne na takon si forca më e madhe politike, por edhe si një forcë që ka përgjegjësinë të shohë përtej interesave të saj, që të përpiqemi deri në fund të krijojmë një konsensus ku mbase çdo palë do duhet të pajtohet me faktin që nuk mund të marrë gjithçka, dhe ku duhet ta kujtoj, t'ja kujtoj juve tani, sa të tjerët nuk janë këtu, dhe çuditërisht kanë një vetëndjerje të habitshme,
që dërgojnë edhe ultimatume nga jashtë për çfarë duhet bëj kuvendi. Që edhe Partia Socialiste ka të drejtën të thotë diçka. Kjo nuk mund të jetë që jeni një pakicë ndarë në dy pakica, edhe vini dhe vetëm kërkoni, vini dhe vetëm i bini këmbës kur i thonë për të marë si pas jush atë që i duhet popullit, se në emër të popullit flisni të dyja palët, ndërkohë që vullnetin e popullit në këtë parlament e përfaqësojmë ne, si vullnet qeverisës dhe si vullnet udhëheqës i këtij vendi, se përfaqësoni as ju, as ata. Me këtë duhet them që nuk është nevoja për të vazhduar me provokime, qoftë nga jashtë, qoftë nga brenda. Atyre që janë jashtë ju them, nuk keni asnjë tagër të jepni urdhra këtij kuvendi. Dhe me që jemi këtu sot, kryetari i kuvendit, cilit pash se është drejtuar një urdhër nga as më shumë e as më pak, po sekretari i përgjithshëm i forcave shërimtare që janë jashtë parlamentit, po dhe unë, jemi të zhgënyer nga fjalia e fundit që edhe ju, zonja Redari, keni firmosur së bashku me Damian Gjiknurin dhe me dy përfaqësuesit e tjerë, ku thuhet që kuvendi duhet ta votoj atë marrëveshje pa asnjë ndryshim dhe pa kushte. Unë nuk di që të ekzistojë në historinë e këtij planeti, në të gjithë jetën demokratike, ndonjë institucion tjetër përveç gjykatës kushtetuese në raste të caktuara që mund t'i diktoj kuvendit një gjë apo një gjë tjetër. Tani mblidheni ju atje katër veta në një vend shumë të nderuar patjetër, në një shtëpi të përbashkët për shqiptarët, në atë që është tokë amerikane faktikisht edhe juridikisht, edhe fusë një firma atje, kuvendi ta marri këtë letrën tani edhe ta thjesht votoj. Ta thjesht votoj. Kujtim, po të drejtohem me emër tani. Kam përshtypje që ti vuan shumë nga fakti që nuk të ka persekutuar asnjëri në kohën e komunizmit dhe do të jesh i persekutuar i parlamentit duke dalë jashtë nga salla për prishje të rregullit. Të lutem, mos më ndërprit, sepse në këtë rast besoj që është një temë që ka interes për të gjithë dhe për ju personalisht. Si përfaqësues i opozitës monarkike në Shqipëri. Kuptohet, është një dilemë që opozita juaj është dhe monarkike dhe demokristiane, nuk më rezulton që mbreti i përkiste kristian demokracisë, por kjo është, kuptohet, një zhvillim i ri në kushtet kur monarkia metamorfozohet në formë të një vrulli kristian demokrat. Pra, ne sot jemi në një proces dhe mendoj që ju, zonja Redari, pa tjetër kolegut tuaj Muslimit dhe gjithë tjerëve këtu, ju takon që një reflektim të bëni për faktin që ne e kemi respektuar jo vetëm me fjalë, por edhe me të gjitha rregullat dhe zakonet e këtij kuvendi nismën tuaj. Do thoni ju që s'kishit mundësi të bërin ndryshe. Mbase
sepse nuk i kemi votat. Por, nga ana tjetër, duhet reflektoni dhe për faktin që ky është i proces nga ku konsensusi duhet prodhoi një rezultat të qëndrushëm për shqiptarët dhe për Shqipërinë dhe ku çdo palë duhet të bëj koncesionet e veta. Ne jemi pala që jo se na takon në fakt, por e kemi në vedien tonë që të bëjmë më shumë koncesione se sa tjerët, ju e dini këtë se prandaj më dhe më akuzoni për koncesione sa e merrni fjalën. Në këtë rast koncesione politike, jo koncesione për vepra publike, por të vazhdojmë qetësisht dhe të diskutojmë hapur. Ju e dini mendimin tim, të gjithë ju publik lidhur me listat e hapura, unë nuk besoj në efektin e tyre çuditbërës. Ashtu si kundër, unë mendoj që listat e hapura e ndërlikojnë në mënyrë të qëndësishme procesin e administrimit të votës, sepse jeni të gjithë vetëdijshëm, jeni të gjithë dëshmitar, kush më shumë e kush më pak, muslimi ka dëshmitë e tij në shumë zgjedhje ku ka marrë pjesë dhe i ka parë zgjedhjet nga kënde të ndryshme, që në procesin e administrimit të votës, sidomos në procesin e numërimit, të gjithë atyre vagonëve të trenave të koalicioneve, më e pakta që mund thuhet është nuk është e lehtë. Tani po të llogarisim ato trena dhe bashkë brenda në çdo vagon listat hapura, dhe po t'i kthehemi pak kohës dhe të shohim sa zgjat numërimi sot me listat mbyllur, nuk e di se si dhe kur ne mund të mbarojmë një numërim të pa kontestueshëm. Megjithatë, unë jam dakord me ju në një pikë, është e vërtetë ajo që u that. Ju referuat një burimi, unë mund t'i referohem burimeve tona të anketimit që është e vërtetë. Opinioni publik sot ka një bindje të përgjithshme që listat e hapura janë një zgjidhje e madhe për demokratizimin e përfaqësimit. Është shumë e vërtetë, shifrat pak a shumë janë të njëjta, që listat e mbyllura sot shihen si kasaforta të mistereve, të sekreteve dhe të gjithçijave të pazbuluara apo të pathëna. Ashtu si kundër, besohet gabimisht që po u hapen listat, partitë s'do kenë kryetar, kryetarët do janë thjesht noter, nuk është shumë. Por e vërteta është që po, publiku e ka këtë dishmëri shumë të lartë. Dhe jo për t'ju provuar ju, as për t'i provuar as kujt tjetër, që unë e shoh veten time si kryetari i partisë më të madhe shqiptare të lidhur pazgjithshmërisht me listat e mbyllura, apo për më tepër që nuk i druhen listave të hapura, besoj që në këtë fazë na takon ta bëjmë një diskutim. A arrim apo nuk arrim të merremi vesh? Këtë do e shohim në proces. Por sigurisht që procesi është me një risk shumë të lartë për faktin se po s'u morëm vesh, nuk kalojmë dot asgjë. As listat hapura, as numërimin partijak, me cilin ju duhet bini dakord, sepse ndryshe i bie pastaj që ne t'i themi atyre që janë jashtë, ç'a bëm me ju nuk vlen më, se tani do bëjmë me këta. Ne jemi në një, nuk jemi
në kushtet kur kemi bërë një martesë, që ta dish se ti e vuan shumë idenë e martesës time me Lulin, nuk ka ndodhur, por një krushi e kemi në të rast, është e vërtet, po kemi një krushi të dyfisht, edhe me ata dhe me ju, që duhet ta bëjmë për të nxjerrë rezultatin nga salla, për ndryshe ngelemi pa asgjë dhe na bie e gjithë ajo që për cilën të gjithë jemi të interesuar, që ka të bëjmë me përmbushjen e një kushti i cili nuk nënkupton konsensus në sensin që e vjetër të fjalës, por nënkupton një produkt me standarde dhe një produkt që mundësisht të krijojë një klimë më të madhe besimi mes palëve. Kështu që nëse ju më thoni që ne duam lista dhe hapur, ne duam heqjen e koalicioneve, dhe ne duam edhe që në komisione Partia Demokratike dhe Lulzim Basha mos kenë njerëz, atëherë po më thoni që ta tmerrojmë Lulin nga e para dhe që mos kemi mundësi të bëjmë asgjë për ta kthyer atë lepurin e madh në formë luani në një mace që është aty, por që nuk është aq agresive sa ta detyrojt mendoj se nuk hyn zgjedhje. Se ky është problemi, apo ju e dini. Ti Korab, mos më qesh se ti vjen nga zona e Luanëve të Partisë Demokratike, që e kemi këtu në pjesën perëndimore. Ti e di shumë mirë se sa shumë keni folur brenda vetes për frikën nga zgjedhjet, apo. Kështu që i e dëshmitar. Prandaj ti e bërtrim. Po kjo nuk do të thotë që trimërimi yt është simetrik me ndonjë trimërim të atyre që janë jashtë kuvendit. Siguroj. Sepse ta themi deri në fund. Sot në Shqipërinë e vitit 2020 të thuash që administrimi më i sigurt zgjedhor është me parti politike është skandal. Jo, nuk e thoni ju. Është skandal. Do me thëtë të mos kesh besim se more ne do ishim gati prap e pa drejt është diskriminim. Ne do ishim gati që ti thoshim dakord të gjithë mësuesit e Republikës Shqipërisë që janë në punë para vitit 2013, me që në bazë 2013-ës të gjithë në punë të Republikës Shqipërisë janë në punë para vitit 2013 e tjere tjere, që mos thonë jo, nuk funksionon. Administratorët e bankave thot Gjuzi i madh, se kur të gjohë Gjuzi më kujtojt Luzi, ka i Luz madh, ka dhe i Luz vogël, kurse Gjuzi ka vetëm një, është i madh. Por për ta mbyllur, ne jemi këtu, zonja Ajdari, i dashur muslim dhe gjithë ju, për të dalë me dignitet institucional nga kjo histori dhe patjetër edhe për dalë me një frym konsensusi politik të mirë kuptuar nga populli shqiptar në radhë parë. Nuk kemi këtu as për të marrë urdhra nga Partia Demokratike, as për të marrë urdhra nga ju, sa për dieni. Jemi këtu për të bërë tonën maksimalisht në mënyrë që produkti të mos jetë një produkt i cili tjetë i një anshë, pa tjetër, ka shumë një anshëmëri produkti aktual, unë e pranoj. Produkti aktual ka shumë një anshëmëri, sepse thuash në këto kushte, kur faktikisht opozita është e fragmentuar, dhe kur faktikisht, unë nuk e dinë, do shta juve prapë bëni një shild madhë pajtimi, përfshini prapë në listat dhe PD-s, se nuk është se nuk keni hyrë, nuk keni dalë shpesher, por kjo nuk ka rëndësi. Administrimi politik dy këtej, dy andej është i njanshëm në raport me ju dhe në raport me shumë njerëz tjerë edhe me shumë të rinj që do donin të hynin, të krijonin thurje dhe ndërthurje politike në proces. Kështu që le ta bëjmë të
proces me dignitet, mos kime reakzoja e dari, unë nuk hyte kata ati, ke thënë vetë, unë jam sultan, nuk hyte kata që marë urdra nga jeniqerët e lulit, por një gjë është e sigurt. Ju duhet përgatiteni të bëni lëshime dhe jo të shantazhoni kuvendin që ndryshe ne ikim edhe këtu ngelemi vetëm me deputetët bio të Tauland Ballës, do me thënë me grupi parlamentar socialist pa vota. Kjo do ishte dështim shumë i madh për gjithë dhe kjo do ishte diçka që nuk do të mund ta kapërcenim dot në raport me njerëzit dhe në raport me Europën kur duam të integrohemi, po jo se është e mirë se na e kërkon Europa, po është e mirë se na duhet ne. Kaq kisha. Dhe asnjëri